Mi për situatën aktuale në Lezhë, do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment në kryetarin e Bashkisë së Lezhës, Sermal Pacaj. Zoti Pacaj, përshëndetje. Faleminderit që jeni në Euronews Albania për të na informuar me situatën më të fundit në Lezhë. Si paraqitet ajo? Përshëndetje dhe faleminderit. Sa do të pjesës së Lezhës, së situatës aktuale në Bashkinë e Lezhës. Në fakt, kronika është shumë korrekte. Lezhë e jashtëzakonisht është ka pas, sidomos në orët e paraditës, nga ora 5 e mëngjesit deri rreth orës 11 kemi pasur rreth 70 mm shi, që është një sasi e paparashikueshme në fakt dhe nuk kishim asë të njoftuar për një situatë të tillë. Domethënë, lajmërimi që u bë ishte për rreshtje dëmsi me mesatarë dhe tleta, por jo për një situatë të tillë, pavarësisht se Bashkia e Lezhës ka qendruar në këtë fazë që mbrëm fakt për një situatë të tillë. Kjo, sa i përket pjesës së qytetit, aty ku ka qenë dhe problematika më e madhe, siç e pamë edhe në kronikën, në fakt, në lagjën Beslidhja ka pasur një volum të jashtëzakonshëm të ujit. Shkollat të cilat morën kontakt, në fakt kemi marrë kontakt që mbrëmë dhe orët e para të mëngjesit, shkollat nuk kanë funksionuar, Beslidhja dhe shkolla Kosova, pavarësisht në shkollën e Beslidhja, është zhvilluar mësim. Kullimi po funksionon, ka pasur ca problematika me energjinë elektrike, pavarësisht se fokusi ka qenë në hidrovore, në energjinë elektrike në sa lagje, le të themi. Ku ka probleme kryesisht? Për momentin, okay. Ajo që kemi marrë informacionin dinamik, mund të them është sa i përket informacionit në linjat e furnizimit energji elektrike, të hidrovoreve dhe të pompave të qytetit të cilat shkarkojnë. Por, ajo shkarkimi, duke e krahasuar me atë që ka në fakt janë prurjet, ka që prurjet kanë qenë shumë më të larta. Dhe një volumi tjil, i pa në të cilin nuk kemi ndeshur në përpara, kanë sjell një kolaps në disa segmente të qytetit Lezhës. Theksoj se vetëm pjesa qendrore, në fakt që është lagja Beslidhja, aty kemi pasur problematikat më të mëdha, kemi bllokuar dhe dy akse rrugore, të cilat kanë pasur një rrugë alternative, dhe fatmirësisht nuk kemi pasur dëme në njerëz, janë evakuuar disa familje, të cilat janë strehuar përkohësisht në hotel nga Bashkia e Lezhës. Keni një shifër, zoti Pacaj, sa është numri familjeve të evakuara, shtëpitë të cilve për momentin janë të pabanueshme? Sot. Aktualisht familjet të cilat i kemi evakuar dhe janë strehuar në hotel janë 3 familje, po sipas informacioneve të fundit në emergjencën civile që kam nga zyra tani, janë 2 familje të tjera që presin të shkojnë në hotel, kurse pjesa tjetër, 3-4 familje të tjera janë pranë të afërm dhe të tyre, të cilat kanë shkuar pranë të afërm dhe të tyre. Nuk kemi pasur dëmë njerëz. Duke kemi bërë akoma një shtyrje të situatës për dëmet materiale, që pa tjetër është një fazë që nga do ndjeshet, por ajo që kemi më problem për momentin, është jeta njerëzve. Dhe fatmirësisht nuk kemi pasur probleme të tjera. Ndërkaq, pritet paktën sipas parashikimeve të IGU-m që situatë kritike do të vazhdojë edhe nesër. Data 20 janar, le themi, është konsiderohet si problematike për sa i përket të numrit të rreshjeve. Cilat janë masat që do të merrni për të mos patur përkeqësim, dhe këtu e kam fjalën për banorët? Në fakt, ajo që kemi bërë ka qenë se ne në vitet e fundit kemi punuar intensivisht në pjesën e kurimit, në pjesën në njësitë administrative, sepse rreshjet e shiut, Bashkia e Lezhës, ku e është lidhur në një rrjet tek brik, ajo që është lumi që përshkon qytetin, që është lumi i Drinit, i cili fatmirësisht nuk preket nga shkarkimet e hidrocentraleve, dhe lumi i matit në anën jugore, pastaj që kanë ndikim nga shkarkimet e shkopetit të ulëzës, të cilat kanë pasur shkarkime, po jo në shkite alarmante. Një problematik që kemi pasur, që ishte problematikë, në fakt ishte sepse nga në orët e para të mëngjesit nuk funksionon të hidrovori Italis, për shkak të një problemi shumë të rëndë elektrik atje, por nga ora 11:30 ajo ka filluar të funksionojë. Bashkia e Lezhës është në terren me gjithë të forcat e veta, tani ka 2-3 orë që janë dislokuar edhe forcat ushtrisë, në fakt, të cilat janë gatshme bashkë me mjetet logjistike për ndërhyrjen e raste emergjente, pra janë në gjendje gatishtorie, bashkë me forcat e tjera që janë nga Bashkia e Lezhës, të cilat janë gjithë të gjitha në terren.
Gjithashtu bashkë dhe kryetari bashkisë, gjithë janë në bashkia Lezhë ka pushuar së funksionuari si institucion për punët e tjera, sepse e gjitha është fokusuar tek emergjenta. Dhe kjo nuk është era parë që ndodhë në fakt në bashkinë e Lezhës, gjithmonë është një situatë që është vlerësuar dhe vlerësohet maksimalisht situata, sidomos situata e rreshtjeve.